E dashur, e zgjuar dhe mbi të gjitha, shumë e zonja me punën e saj si aktore, shpalos rrëfime nga jeta e saj për emisionin Lemza. Po, kam qenë fëmijë gjallë, e kam dashur shumë lojen. Si mbet puna e pitës? O, arbore! Haroj e pitën! Mosha na tregon, ne sa fëmijë kemi mbetur. Matematike morë 5? Jo, ne, po Nora, Nora morë. E ti për veti... Qka për një valzim, shumë të shkurë samba. Samba, jo, nuk di samba. Familja është gjithë shka. Ju jeni nënë tri vajzave. Se cilja nga këto i ka nga dy emra. Sfidat na tregojnë se sa të fort jemi. Ka qenë shumë e tmerrshme se nuk kemi ditë a kena mu po a mu a jo. Ka edhe histori të tila. Qka të priti ku shkove në këtërim? Një rrugë me lule, pa sfida me gjitha të mira. Ka qiko të lutna, mësë mbaj fjallim shumë. Ka veç kolluja të shfaqe ku shë dineve na vina të pare që a i mdebni. Keni marë pjesë në Berlinale dhe e një shpërblyer për filmin Më të mirë. Një buci të rësisht ndryshe, vjen këtë të premte në emisionin Lemza. Nuk po më duket më emision, kjo është një dram televizive. Kjo është një dram televizive.